Kështu ka qenë dita e Vlora Selimit, cila vjen nga Feriza, ndërsa pas ditën do ta kaloj bashkë me ne këtu në Studio A. Ajo vjen tani. Na vin mësafir shumë special, Lora e dashur, ne u takuam edhe më parë jashtë, hajde tutem, na u bashkohëm, fal. Ty edhe Gigit që kemi lënë me prit ka që gjatë, sepse e di që ka nevoj për hapsirën e vetë, dhe tjetë në ambjentet jashtë. Po të bëjmë pak muhabet këtu, bashkë me Gigit, gjithmonë nëse donë me na u bashku, sa dhe që është e vështirë në studio televizive me i menagju, po do mundohem e shkurt. Gigi! Hajde! Kjo është qeni ytë të cilin ti e ke shumë për qefi. Normal. Êshtë dashuria ytë, me një fjallë. Që sa ko e ke Gigin? E kem afërsisht një vete gjysë. Një vete gjysë. Kanë qenë të vështira, e ke gjetur në rrugë, e ke marrë prej dikujt? Jo, e kom adaptu prej dikujt, edhe e kom marrë, pastaj e kom jeku se ka qenë shumë i smurë, edhe ja që sa dhe kam. Ki po ashtu edhe lepurin, për pos Gigit, e? Po, e kam edhe lepurin. I kam edhe dy lepur në shpe. A është e vështirë se ti jesh edhe me lepuj edhe me Gigin, bohet rëmuj shpia? Nuk janë miqësorë këta. Nuk janë miqësorë me zvete, a? Jo. Po si a bëm pra, si a del? Pashtu këta i maj tjetër hapsirë, Gigin e maj tjetër hapsirë. Po kush kom më shumë nuk e do? Apo të dytë... Gigi lepujt. Gigi lepujt nuk i do. Pse me ndonë që po ja marrin hapsirëm, vëmendjen për teje? Nuk e dit, ashtë këta i kanë mendimët e veta. Nuk mujna me dit. Gigi. Po, pse ke vendosur me qenë se këta nuk janë shumë miqësorë, e se po më dhimbësat në këto momente, kështu që do mundohem që t'jetë një bisedë e shkurtër për ta respektu edhe Gigin dhe të mos e bojmë me u ndi keq. Pse ke vendosë pikrish lepuj? Ke ka vështirat që t'pëlqenë për pos lepuj? Po kam pos lepuj edhe ma herët, për atë arsye. I kanë vendosur të emrat, kanë ai histori që t'ka pëlqy të emrave të tëre? Vetëm vetë, që është e bardhë, ja kom lanë emrin Fluffy. Okej, me ndonë ti që kujdesen edhe të tjerët, qëtetartë në përgjësi, për qëndë? Jo, jo, qëtetartë janë shumë irritusë ndaj qëndëve, nuk unë pëlqenë si jelja tyre. E kom cek edhe në intervistën e kalume që e kom pasë, nuk është jelja ty në taman e qëtetarë, e qëtetru me ndaj qëndëve. Qëka dhe kështë e thonë Vlora akrit atyune që nuk i respektojnë sa duhet edhe nuk i duan kapshtë? Respekti është i lindu, nuk është i blim. Fatkecisht. Është një shprehje shumë e famshme që e kanë thonë ata që e kanë provu që qeni është miku më i mirë njëriot. Pajtohesh? E vërtet është, pajtohem. Dhe në disa raste mund të zëvendësoj edhe shoqërinë? Shumë mund të zëvendësoj, shumë. Personalisht për ti, ke shoqëri me cilët e ndonë kohën, a i duan ata njëtë kafshët si kur ti? Nuk kam shoqëri për momentin. Për shkak të kafshëve, apo thjesht ke vendosë ti vetë që ti është rehat? Nuk më pëlqen kohja e tyre interesin dhe i shoqërisë, për atë arsye kam heqë dorë, e kam thonë edhe ma herët. Okej, për ashtu ke thonë që edhe në ditët e sotme më shumë shtirë me gjithë djem të rritë mirë, me cilët mundesh me kryu një të ardhme ndoshta edhe me umartu, me kryu familje. Vazhdan të mendosh kështu edhe... Nuk e preferoj martesën momentalisht. Edhe pse në intervistën e kalu me gazetarë pak e kanë gabu shkrimin, se nuk është problemi që une nuk po du mu martu për që, po është problemi se nuk po kam dëshirë me izolu vetë vetën, gjo që është shumë normale, se kanë shumë mentalitet të ranë njerëzit tonë. Dhe me letësu pak atë mendjen se femra nuk du të menejt e izolu me. Siko që kanë thonë, mos e bato se marre, mos e bato se marre. A ke pas personalisht eksperiencë si? Mos dil se marre, mos dil studio se marre, mos dil TikTok se marre. Këto sene mund pëngojnë të populli unë. A të kanë dohtë personalisht? Jo. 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 Se nuk i kumë bënë hapsir kërkujna që mund më dërhy njëtën temë personale. Nuk ka drejt asë kosh. Ne, kuptoj. Nduket ke edhe pula, apo jam gabim? Po. Si është raporti i tyre? Ma shumë kujdesit mami për ata. Okej. Po, zakonisht është një firmë, një kapështi vogël edhe që i mbajmë. Okej, po sa i përket ushqimeve dhe këtyre, për gjitha kujdesesh vetë dhe sa më nërë... I kemi donator që nga furnizojnë me ushqime, edhe pëlqen të ndatak qytetit që i ushqimë, i kemi 4 terena me qenë që i mbajmë, i ushqimë, i kastrojmë, i sterilizojmë,
I vaksinoj mendimin e donatorve, fatkesish komuna nuk ka bo shumë këtë qasje. Jemi ne organizatat vetanake që kujdesimi për ta. Po pse ka disa njerëz që mendojnë që janë tendacak për shkak edhe të rasteve, sigurisht culmeve që ju bojnë ndërsa qytetarëve, janë të rrezikshëm që janë tendacak, apo njerëzit nuk dinë si të cilën me ta? Jo, njerëzit janë momentalisht pak më të rrezikshëm, se kam pas rastin dje që ma ka rreqenin që kom ushqy me vite, para syvet me personi, kam dhënë kritika të ashpra. Dje ka ndodhë kjo? Gjo që po du edhe këto, mi u bo apet nëse më përcjelin dhe të kenë kujdes se denimet janë trepta për sjelin e keqen dhe i kofshve. Po si e prej ku dikush? Oshtor dhe jo ko që kofsha du të më respektu, nuk mundet më barazu me njeri unë, po diçka njejt kanë djenja, djenja dhe kjo ko së kur neja, po kuptan i dhem edhe atina shembol nëse dikush e lëndon, a e ka lëndu mënyrën ma të keqe. Edhe unë kisha shpresu që a i person nuk meriton as familje me pos. Personat e tim nuk meritoj me pos familje, ata që ingacmojnë kofsht. Okej, unë Vlora nuk po dua as me i bukesh më shumë gigit, me mërzit ma tepër edhe ty t'kemi lonë që sa ko, po t'falimderit shumë që na erdhe në studio, na mundsove me po adhe flafin edhe gigit. Falimderit shumë, qovë shinderun gjithmonë. Falimderit shumë, dhe dojmë përmes teje dhe apel për të gjitha ta të cilat, edhe pse nuk duan të mbajnë kofsh në shtëpite të tëre. Edhe nëse nuk i dojnë, nuk e kam pa tjetër me i dojnë, s'po ku mos t'i rohin, sepse është vej për penale. Sjellja e keqe ndaj kofshve, është edhe me ligjin e kushtetutës Kosovës, e cila u provu vitin 2019, është ndalu me abuzu me kofsh. Shë që i kisha ba apel t'keni kujdes. Pajtohem dhe pikrisht me këta... Sepse ne e bojmë pa mundurën me ju sjell ushqim, me ju sjell mjekime, që mos me ju sulmu juve dhe fmi, su kur që po thoni qenë po najhon fmi të ato ato e në spekulime se varë që sillet me qenin. Ka pos roste që i ka sulmu, po në shumë roste, edhe fmit po i sulmojnë qendë, nuk po e di sjellin që me bënda i tyre. Shtu që ju kësha bo apel, letë marën pak mësim prej meje, ja që edhe kofsha, e donë, ka nevoj për dashurin, grosin njajtë si kur njeri. Sigurisht, dhe pikrisht kjo është një mesaj shumë i bukur me cilin ta përmbyllim. Falimderit, Vlora, pa fond. Vlerun, respekt gjithmonë. Falimderit shumë. Mishdashur, do ikim e marketingu, në këthejemi pas pak.